kryetari i Partisë Demokratike e Shqiptarëve mendu tha që sot në selinë e partisë priti në takim me ambasadorin e ri Republikës së Slovenisë, Milan Zbec, si dhe këshilltarën politike të ambasadorit Turska Kapotochnik. Në takim u bisedua për tema lidhur me çështjen aktuale politike në vend dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Kryetari tha që në takim po se si një ndër prioritetet e PDSH-së është mbarvajtja e zgjedhjeve të lira dhe demokratike, si dhe eliminimin e parregullsive të deritanishme, siç janë vjedhje e votave dhe falsifikimi i rezultateve. Bashkë biseduesit u pajtuan së është përgjëci e qeveris që të organizon zjedje të drejta të lira dhe të besueshme, si para kush për antarësimin e vëndit në NATO dhe bashkimin evropian.